Kandidati republikan për president në Shtetet e Bashkuara reagoi me kritika ndaj fjalimit të presidentit Joe Biden në Kongres. Ligji i tij për emigracionin është i tmerrshëm, do të bëjë që të hyjnë 5000 emigrant në ditë, shkruan Trump në rrjetin e tij social Truth. Komentet i bëri në të njëjtin kohë kur Biden po flisë në Kongres, e lidhur me situatën ndërkombëtare, ish presidenti sulmoi kreun aktual të shtëpisë së bardhë, duke akuzuar se ka ndihmuar Iranin që të pasurohej. Është faji i tij që lindja e mesme po shpërthen. Me mua president Tehrani ishte i falimentuar, shkruan më tej Trump. Gjithashtu ju kundërpërgjigj Biden për raportet me Putin. Ai nuk është kundërvën Putinit, por i dha Ukrainën presidentit rus, nënvizojnë ndër të tjera Trump.